Bismillahir Rahmanir Rahim, të dashur dhe të shtrajt, motra dhe vëllezër besimtarë. Me këndimin e ezanit të akshamit të kësaj dite, marë bota islame nga linën në përëndim, hynë në atmosferën e begat të muajit Shawwal, që shënon edhe fillimin e ditës së parë të Fitr Bajramit, festës së shënuar për muslimanët e krejt botës. Gjithandaj njerëzit gëzojnë me Zotin e tyre, marrin dhe japin urime, lutje dhe shpresë për një agjërim të pranuar, për një muaj, hanat e cilit, sa po i lavendin, hanës e festës së gëzimit. Pas një lumturie, gëzimit dhe adhurimit të pashembull, që në angazhoj të gjithve për të shfaqur më të mirën nga vetja e jonë në përgjigje të thirrjes hynore për të agjëruar me përkushtim dhe zemër. Ditën e diel, në 24 maj 2020, që në orët e para të mëngjesit, të gjithë të drejtohemi nga dyert e xhamive tona, për të dëshmuar bashkarisht faljen e Fitr Bajramit, për të marrë e për të dhënë urimet e zemrës me vëllazërin tonë, për të dëshmuar bashkarisht se kur jemi bashkë si një zemër e vetme, çdo gjë është më e bukur, më shpresëdhënëse, me pranë dhe voçmërisë e me afër Allahut të madhëruar, që na thërret për të jetuar si një familje e madhe e besimit dhe e vlerave. Fitri si vjeçëm na gjen në një situatë sprove, të cilën e kaluam me besimin dhe qytetarinë tonë, por se jemi të ftuar të mendojmë për skamnorët dhe nevojtarët e shumtë, që ndoshta nuk e kanë mundësinë të festojnë si duhet në këtë ditë të mallnueshme. Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam thoshte: "Nuk më ka besuar asë një moment të një dite, ai që shkon të flejë i ngopur, ndërkohë që kumshiu i tij përbri është i uritur dhe ai e di këtë." Prandaj le ta ndajmë gëzimin dhe dritën e kësaj dite të shënuar me njerëzit tanë, të pyesim dhe të interesohemi për ta, të shërojmë me sa të kemi mundësi plagët e skamjes dhe varfërisë, si dhe të dëshmojmë bashkarisht thirrjen e madhe, jetoni o robër të Allahut si vëllezër. Bajrami i madh dhe i vërtet është ai që na mban të lidhur pas dritës së krijuesit tonë. Bajrami i vërtet është ai që na mban të lidhur pas besës dhe madhështisë së adhurimit në Ramazan. Bajrami i vërtet është ai që na forcon edhe më shumë në rrugën e përkushtimit dhe dashnisë Allahut të madhruar, i cili urdhëron. Në të vërtetë, Allahu urdhëron drejtësinë, mirësinë dhe ndihmën për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që ju t'ia vini veshin. Le të shfrytëzojmë këtë kohë për të drejtuar zemrat nga thirrja e Zotit dhe për të dëshmuar beslidhjen e madhe dhe të pathyeshme. Për fund, nëse të vjen një njeri me halle, të dëgjoje. Po të erdi dikush që të kërkon falje, fale. Po të erdi një nevojtar, jepi. Prej teje nuk kërkohet të kesh një Kur'an në xhep, por se të jesh një ajet në mirësjelljen tënde. Gëzuar Fitr Bajramin me zemër të mirë. Allahu ju dasht dhe ju bekoft. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.